Adică e președinte, eu ne-am Iulian Cluci. I-am și tai și pris, ce tot ce trebuie creștin. I-am tiali, i vedem familie, am fumia i pes. I cam dimon rama din vaia, që kanë qenë shumë mizrëkos jo me mu. To kanë studim Itali i kryet, janë shumë atë ndaja se unë. Si pas dënave të një institutia angles, më zga bëjt. Prej ajde familjes është nga Shqiptarë Komali Dzi, para 5-6 shekush. Pastaj që aty kanë zbritur në Shkodër, ku e kanë emëru qatë venin ku kanë ejtë Kuq, ashtu si që kanë dhe mbi emri, Kuqi. Pastaj për shkak se thuhet që kemi qenë shumë fis problematik, agëllarët e vendit na kanë lëvizë aty dhe na kanë dhënë tokë dhe na kanë çuar në atë që sot quhet Karadaku i Kosovës. Karadaku në Malzi, në turqisht domethënë Malzi, Karadak, edhe thuhet që në fakt i pari fisit tonë që ka shkuar aty në këtë tokë ka vënë emrin Karadak. Pasaj që aty kanë zbrit në Dibër, në Peshkopi, aty... dhe aty pasaj kam vazhdu. Fërkat, është edhe babi im, edhe ku në fakt kam lindë edhe unë, pas kanë e të kur, qyteti Peshkopi si Dibër, është veri lindja e Shqipëris. Në 2011 në erdhëm Prishtin, për shkak se babi ka 13 vjetë që jeton këtu, edhe punon këtu. Është rast i rallë, se zakonisht në dhe kundër ta, ka shumë njerë se që këtu jetojnë atje dhe studionë atje. Një tjetër për interesante në familje është feja, ne jemi shumë të miksum nga religionit, jemi shumë të përzim, se mami është ortodokse relativisht të dërvloqme, në sensin që i feston festat edhe ndesë që i në kishë edhe shkon në kishë. Babi është musliman të dërvloqëm, që falit sa në mos 5 herë, 3 herë, sa ti vimë tja. Unë kam zhjetë jem Roman Catholic, katolik, i jo i dërvoqëm, po katolik. Ndërsa motrat e mija janë caloj krishterës që në janë monoteiste dhe aqë. Ndërsa përse përket lingvistikës dhe dialekteve, gjua është një nga gjërët më artificiale që në shoqëron, është marveshje e pastër. Nuk ka asgjë natyrale në të, përveç një fenomeni që të ashtë nuk u kryptohet emri, është një fenomen që në bazë, dhe më thënë, në bazë të soundeve marrin emrat, në bazë të tingujve marrin që bëjnë, marrin emrat, merë emrin gjëja. Dhe kjo është gjëja më pranë në tyres më përsa e për kjo. Që nësa këshu është një marveshje, dhe si marveshje, mendoj që Shqipja duhet një që të adaptohet me dialektet më shumë që të rifreskohet gjua standarde dhe fjellëri 72-shin që është bo për shkak të shumë arsyeve politike, do më thëmë. Mi po, sot gjua standarde është shumë përjashtuse, për pak, ja. Përjashton shumë fjallë që tingëllojnë shumë më mirë në dialektin Arvanitas, në dialektin Tosk, në dialektin Kek, në dialektin apo dhe në dialektin Arbreshve. Arbreshve të miqera fjalla janë një pasuri shumë madhe e shqiptarve, sidomos kur vjen puna tek gjuha dhe të lingvistika. E me këtë do të mbyllë duke thënë që gjuha është marrëveshje e pastër mes njerëzve, takës ose divanit kishë shumë me i thonë këpuc, edhe këpucës divan, edhe kështu në vazhdim. Dhe duke qenë se është marrëveshje, atëherë është një artificie që mund ta integrojmë më shumë me përditshmërinë dhe me rutinën tonë.